duhet edhe neve reformë rinjësore dhe punë fort për ta nxjerrë. Do të na duhet elementët. Jo, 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 çka policë? Jo, të lutem unë. Ja po ja u them unë. Puna numër 1. E qeverisë në aspektin e policisë shtetit do jetë pastrimi rënjësor i saj nga elementët e inkriminuar dhe të përfshirë në historinë e tij. Si do identifikoni këtë? Ka struktura shteti. Është shumë e thjeshtë, nuk ka. Nuk... Se këtë keni dhënë lajmin, shiko, ky është edhe lajmi mirë, do të thonë pastrimi, pastrim, por a jepni garanci që nuk do jetë pastrim politik? Po, absolutisht. Aty ja them unë. Si do ta? Ja aty ja them. Se ky është i PD-s, ne kemi dy policisë sot. Një të PS-s, një të PD-s. Po tani ata tërë aty te PD-ja vin tani ata që kanë ikën punë tani. Po le tani se e dim tani. Ti themi gjë unë, mos u ngut. Ka një problem shumë të madh me këtë histori. PD-ja ka qenë në pushtet e përmend prap 2005-2013. Nuk besoj që të keni parë apo të keni kusatuar spastrime politike nga 2005-2013.